Një fëmijë 12 vjeç humbi jetën në flakët e zjarrit që përfshin banesën që gjendet pas nesh në fshatin Dervician, shumë pranë Gjirokastrës. Banesa Iraklin Ndricos u përfshi nga flakët mbrëmjen e djeshme ndërsa gjithë fshati kishte orë të tëra pa energji elektrike. Këtu nuk kishte drita. Drita të akoma sot vajti ora sa është tani 11 dhe drita nuk kanë ardhur akoma. Merë me mëndë se qëfar gjëndja është krijuar. Kur mori bes fshati ishte vonë, sepse ajo është e mbillur. Nuk është e hapër që të duket nga gjëgjë. Gjë tjetër nuk e dim. Komshin nuk ndërhyn dot? Ba, mori flakë me njerë, nga një qiri vajza që e sëmurë. Nuk e... Bërë vetë shkak vajza me ndonja po jo? Besoj se do që e bërë vetë vajza. Një vit më parë ne patë mundësin të anjojmë nga afër këtë familje dhe përpjekjet e saj për t'i ardhur në ndim situatës së vajzës së tyre autike cila humbi jetën në këtë tragjedi mbrëmjen e djeshme. Gjatë pandemisë ata kërkuan se personat me nevojat veçanta do duhet të trajtoheshin ndryshe dhe nuk mund t'i përgjigjeshin kushteve të izolimit si për të gjithë popullsin. Dy javë më parë, dy të moshuar humbën jetën brenda banesës së tyre në fshatin Hllomo të përfshirë nga flakët. Në të dy rastet, mungesa energjisë elektrike duket se i ka paraprirë fatkeqësive.